Odiseja e pavionit etnografik vazhdon, edhe pse ka 5 vite që ka nisur nga puna, dhe një vit më parë, u njoftua se do të inaugurohet ky muze, ende nuk ka një afat se kur do të hap dyert për vizitorët. 500.000 euro janë vënë në dispozicion nga Ministria Kulturës, dhe vitrinat janë jashtë çdo parametri sipas specialistës Afrodita Unuzi. Ne akoma këtë muze nuk e kemi, nëse nuk kemi kushtet përshtatshme, që do thotë të kesh mikroklimën e duhur, të kesh hidroizolimin, të kesh dhe vitrinat të siguruara dhe të ndriçuara në mënyrën e duhur për të vënë për të ekspozuar objektet. Deri sa të krijohen kushtet e përshtatshme, personalisht nuk vendos asnjë objekt në vitrinë. Etnografia thotë se ministria duhet të hetojë se ku kanë shkuar fondet. Të bëjë thirrje atyre që merren me këtë punë të gërmojnë, të insistojnë dhe të gjejnë fajtorët e gjithë këtij shpenzimi të madh që do të ishte mirë të ishte në funksion të kushteve, në funksion të mjediseve të tjera të këtij pavioni të madh që do të kryejë muzeun etnografik. Onuzi, e cila është edhe hartuesja e projektit, ka kundërshtuar për dy herë radhazi ekspozet dhe vitrinat ku do të prezantohen objektet unikale. Etnografia thot se nëse nuk përmbushen kushtet optimale, ajo tërhiqet si kuratore e këtij pavioni. Personalisht dhe e bëj thirrje publikisht që kërkues tjetër të mos guxojë të vendos objekte nëse ato nuk janë të siguruara qoftë për pluhurat, do bën nga agjentët e ndryshëm atmosferik, edhe lagështira, edhe ndriçimi dhe të gjitha kushtet e ruajtjes. Sepse nuk do të kishte gjyq më të madh dhe nuk do të kishte arsyetim tjetër për atë faj të madh që do të bënim nëse ne do t'i vendosim në këto kushte. Në dy katet e Muzeut Historik Kombëtar është planifikuar paraqitja e jetës së qytetit dhe fshatit përmes 1000 objektesh etnografike, veshje tradicionale, argjendari, armë dekorative dhe shumë objekte të tjera.